Në një vend shumë të largët që quhej Izrael, banonte një njeri që quhej Isai, dhe ai bashkë me gruan e tij kishin 8 fëmijë. Më i vogli quhej David. David ishte një çon i bindur ndaj mamit dhe babit. Isai dërgonte Davidin në fushë shpesh për të kujdesur për delet. Në fushë kishin shumë dele të shëndosha edhe shumë të dobta. Davidi kujdesi për delet me shumë kënaqësi. Një ditë Isai, baba i Davidit, erdhi dhe i tha: "David, biri im, eja këtu. Kam nevojë që ti të shkosh tek fusha për të kujdesur për delet." Fushët ku delet po hanin ishte rrethuar nga bari. Davidi, edhe pse ishte akoma i vogël, gjithmonë ishte gati për t'i bindur babit. "Në rregull babi, unë do të kujdesem për delet siç ti më kërkove." Davidi gjithmonë u bindej kërkesave me kënaqësi që babi dhe mami i tij i jepte të bënte. Davidi mori me vete një thes të vogël ku vendoste gurët e tij, një llastër, një mantel për të mbuluar nga i ftohti dhe arpën që ai pëlqente për të luajtur. Para se të shkonte tek fusha, Davidi i lut Zotit: "O Ati qellor, të lutem, më çon në paqe te fushat dhe më ndihmo të kujdesem mirë për delet." Amen. Sa po arriti tek fusha, ai pa të gjitha delet një e nga një me vëmendje, për të parë nëse ishin mirë. Më mbrapa, ai ul poshtë një pene dhe filloi të adhurojë Zotin duke rënë arpës. Ai i ka kënduar shumë këngë të bukura Zotit. Davidi pëlqente shumë të kujdese për delet, edhe sa po të kalonin, ai i zjaste dorën mbi leshin e tyre, duke i trajtuar me dashuri. Shikoni sa të kënaqura ishin delet. Davidi ishte aq shumë i kënaqur sa që akoma lavdëronte Zotin. Davidi, shumë i kënaqur, mblodhi një ditë të gjitha delet dhe duke i numëruar, pa që njëra prej tyre mungonte. Ajo kishte ka përcyer gardhin dhe po hante e qetë. Pa pritur, një luan erdhi dal nga dal. Shumë i uritur, luani u hollësi për deles dhe në ato momente Davidi u shfaq dhe i tha: "Ti nuk do të hash këtë dele, sepse Perendie i të cilit i jam besnik do të më jap forca kundër teje." Dhe luani i frikësuar u largua. Në atë ditë, kur Davidi u kthye në shtëpi, babai e pyeti: "Si eci dita sot në fushë, biri im?" "Ka qenë shumë mirë babi, por një luan donte të hante njërin nga delet, por unë i kam folur në emrin e Zotit dhe kam fituar." Davidi i tregoi babit të vet gjithçka që ndodhi në fushë, si luani donte të hante njërin nga delet dhe si Zoti i dha kuraje për të përballur. Ndërsa po flisin, mami ishte në kuzhinë duke dëgjuar historinë. Ajo ofrua dhe i foli: "Oh, biri im, sa i fuqishëm është Zoti ynë. Zoti të ka mbrojtur ty dhe delën nga kthetrat e luanit." "A i keni parë fëmijë?" Davidi i ishte bindur Zotit dhe prindërve të tij. Perëndia dihet i lumtur kur fëmijët janë bindës,
dhe për këtë arsye ajo e ka mbrojtur Davidin.